Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Wheeler! Hë? Kemi shoqëri. Është banda e Gorës. Le të shkojmë. Jo kaq shpejt. Ne duhet të veprojmë me kujdes. Këta mund të jenë krimbat e Gorës, por janë shumë të rrezikshëm, kështu që më ndiq mua. Mos u shqetëso, unë e di se si të merrem me këta kriminalë të fllihur. Kjo është e pavlerë. Unë u bashkova që të vjedh gjëra ari, jo paku me fara. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Ne duhet që ta bëjmë këtë vetëm prej vajzës që të marrim atë që dua. Është e fakti që një banë si ne të intrigojt vetëm nga një vajzë e vogël. Kush të pyetim? Ajo vajzë do të na japë një mal me para nëse ne ja japim unazën që i kemi vjedhur. Është më me vlerë ajo që duam sepse do të na bëjë të gjithëve të pasur. Në rregull, por ajo kokboshja ka tepruar shumë me këtë muhabet. Këto janë të shishme. Le t'i fusim brenda dhe të nisemi djema. Është me të vërtetë e çuditshme. Unë kur nuk kam parë një vajzë si ajo. Kjo ishte e shishme. Të paktën herën tjetër më lajmëro burri dhe ose për ndryshe ta flasa kokën ke xhami. E, shiko, po na ndjek një makinë F0-je. Më lër ta shoh. Zmalloje pak. Është ai djali që takuam sot në lokal. Dhe është një tjetër makinë me të. Edhe këtë tipin e pash sot ka i lokali që ishim. Bëj mirë që t'i sulmojmë ata. Hej, dëgjoni, gjuajeni atyre makinave që po na ndjekin nga pas. O, nuk mund t'a lëviz këtë gjë, sepse është goxha e ndryshkuar. Në rregull, bani mirë të hapni zjarrë. Me sa duket na zbuluan. Ti është mbaj qëndrim. Po çat dreqin po ndos mbrapa. Nuk di se çfarë kjo goc. Mua më vjen keq për unë diem. Pak sa e trullosur kam ngrënë shumë fruta. Da dalco kur të marrësh atë kthes. Po, bajsim kontrolin! Ma erdi një ide. Kjo do të jetë lëvizja e radhës. Besoj se keni më shumë nevojë për praktikë. Shko në anën tjetër. Ha! Dukesh me të vërtetë që je i zoti. Tani është e qartë. Duket se ata kanë shumë përforcime. Çfarë nuk shkon? Ma duket se tani u fotën të lashëve.
Qito dhe për diçka më herë. O va, mos mendosi jam këtu dhe kam të lehtë këtë. Ai është kundrejt nesh dhe këtë djalë ka në shenjestër. Bëj diçka sa më shpejt nëse do të jetosh më gjatë. Merë me nga dalë, Rik. Ata na duan që të na dërgojnë të Goro. Bëj kujdes! Nuk po shoj dot! Theu me njerë pas që mos të dëmtosh, Wheeler! Te lashe. Duroni dhe pak, quna, ja ku po vim ne. Atëherë, shiko se kush na erdhën. Jeni ngatëruar me ekipin e gabuar. Dhe tani do t'ju jap punë. Jeni ngatëruar me ekipin e gabuar. Dhe tani do t'ju jap punë. E pata të tipin? Kjo ishte e frikshme! Ai është i frikshëm? He, por ama nuk është ende fundi. Po, le ta bëjmë! Ai po na sulmon, bëj kujdes! Ai je mirë, djalosh? Po, unë jam mirë. Po si do t'ja bëjmë që të shkojmë tek Goro tani? Këta të dy do të ishin shumë të lumtur nëse do të na ndihmojnë apo jo. Ndoshta edhe ndër gjithashtu. Samurai Goro, ju me të vërtet keni ruajtur sendet e mia prej Ari dhe unazën time? Supozoj që mos t'i ruaja, por ti je një vajzë dashur me Hieshi dhe un jam një mik sentimental. Si mund t'i them jo? Ti mund të shkosh në anije dhe të marrësh ato që do dhe të nëjapësh gjërat e premtuara me vlerë. Sigurisht, dhe ju do ma jepni unazën? Sigurisht. Miromichi! Miromichi, ne jemi në të lashe. Sa herë të kam thënë që mos të më thrasësh kur me ato emër në publik, mora vesh? Ndova se emri juaj ishte Samurai Goro. E po, në fakt është, por miqtë mi më thrasin Miromichi, është një lloj pseudonimi. Më pëlqen më shumë Samurai Goro. Të shkon më shumë. Kjo mbledhje është private! Se po na ndihni këtu? Ne duam një gjë që keni vjedhur! Vërtet, dhe çfarë është kjo? Ishin disa ilaçe brenda transportuesit që ke grabitur. Ilaçe të cilat i shpëtojnë jetën atij djalit të vogël. Me këshardhje ta them, por tani janë zhdukur. Duhet të shohim një pjesë të vendit gjithashtu. Gjëja e duhur që duhet të bëjmë me kafshët e egra është i fusim në kafas. Tani, nëse më falni, kam një punë me shumë rëndësi. Çfarë po bën? Samurai Goro do të ishte në gjendje që të dilte nga kjo. Më lër të shkoj. Çfarë bërë? Kush jeti? Samurai Goro. Nuk ka mundësi. Samurai vërtet Goro? Ne ju kemi gjurmuar për javë të tëra. Ju keni vjedhur emrin e Samurai Goros, Miromichi. Dhe tani do ta paguani. E dija që kishte diçka që shkonte me atë kalamar. Nëse do të të thërrasin samuraj, ti duhet ta fitosh atë emër. Tani ke shansin, Miromichi. Të sfidoj në një luftim. E po, faktikisht un kam frikë se nuk kam mjaftuar kohë për këtë. Ti e ke bllokuar. Ti duhet ta vë eksplozivin pasi të largoheshim. Kjo ishte afër. Rrosh, Goro! Goro! Më duhet që të largohem dhe po e marr makinën me vete. Por mos u shqetëso, se kur ti të mos jesh më, unë do të kujdesem për emrin tënd.
Meru me të tani, baboshi, hishe qafe ato vajt! Për shumë vonë, baboshi ka rënë në kurtin e saj! Dhe të largohemi për para se ky vend të shkrumbohet, Goro! Bilaqet! Ne do t'i marrim Goro! Ato më përkasin vetëm mua. Unë mendova se ishe më i mirë se ata. Ha, unë jam më i miri. Të çoj këtu, Goro. Ti mund t'jam patësh, por kudo që të shkosh, unë do të gjej sërish. Ha? Goro pas ka arruar diçka. Janë i laqet. Qa tipi? E shikon, Jody, çdo gjë shkoi sipas planit. Kush e di, ndoshta një ditë ai mund të bashkohet me policinë galaktike dhe të pastrojë të gjithë keqbërësit e F0-s. Sa mirë që ma kujtove, Orik. Me qënë se ti nuk mora aprovimin tim për këtë mision, atër do lash vetë të gjitha zyrat. Punë e paq me Rik! Ti qënë ke fix qënë për shpi, mor Rik! Rofsh, Klash. Unë do shta nuk jam një garuës i mirë, por unë jam i shpeti.